Kam porosit diçka në tema, Elsa po shku më marrë me Erin e poshtë, nuk e di se çka. Kena po bashkë. Atje Erin ngërqen. U lodhëm pak shkollë. Okej. Shok në porosit. Hiç s'kam ide. Me i shishe, diçka garant. Ah, di. Oh, Jo, nëse këshira ta. Pse? Ajo është ka dhura për dikur, kam jo keni Për Bajrama? Po. Okej. E kam porositë disa sene për disa dhurata të vogla për Bajram, po ato Elina nuk i din njëherë. Mos këshira. Të që mba? Është pak mos këshira njëherë të shoh sa në cilat janë dhurat. Okej, për që të më në marrë dhuratë. Ti e tregu më. Çka, çka kjo? Aha, A më mi po tash? jo. Okej. E pse ty të parë, për kanë të morën të parë? Për mua. E se nuk e di. Okej, mas pari t'i doj ato dhuratat që i kam, kështu që mos ju... Ola? Mas pari t'i dojna shpejt e shpejt dhuratat që nuk duhet mi pas Elina as jo për momentin, edhe t'i heki këto senet që i kam blej që muj me jau tregu prej letrave, jau tregoj. Seni parë që e kam marrë është një kështu, që mi thonë kësaj frame për foto. Edhe kena provu, në në, në në të të, ok, hajde. Kena, ama nuk e zja, nuk e zja, kime pish foto. Jo, e ka Herina që të një foto me vajzën e odës, për e kanë vogla, ama është e vogël kjo për këto. Kështu që unë kam e bu një foto, E madhe, kam e është bu kështu. kështu, në këtë formë, me këto përmasa, edhe jo tregoj pastaj se qysh duket. Kjo është prej atyre që rinë kështu në tavolinë. Në këtë formë, nuk e di apo mund me pa, po. Arrin kështu. Pastaj e kam marrë edhe një, këta të tregoj kështu njëherë, një orë si kjo. Ta vendos Erina për në orë. Po. Sa e bukur më duket. E thjesht po, më pëlqej e bukur. Pastaj një por vath si këtu këtu. Kështu. Fillojnë edhe këtu. Vath si që më i pa kështu, janë këtë formë. Pastaj e kena marrë edhe një matë kështu, po kjo nuk është thjesht dekor, është një USB. Kena me provu a funksionon kjo te këto tonat. Po besoj që duhet me bo, shpresoj. Dhe si përfundim e kena, si përfundim jo ose e kena pas me dhimizën tjetër, edhe një mikrofon, e kam blerë, tash po fëmija po punon, shkak se një, dy që i kam pas më herët, këto nuk funksionojshin, kështu që Erina e ka hap, s'ka prit, po është në këtë formë. Këto. Oh, e mirë. Po. Po po po, ama sepse ti dhe pak marrë me dhoni ju për kamerë. A ju s'ku për shyqyr. A, hala, o, jeri. Mi kemi krejt pjesë, hala pa. Okej, le që të bashkë, ta në të shoh një apo funksionon ajo, ne? Edhe, pjesa fundit është kjo. Do më thonë, kjo vendoset, është e zen venin për një, është për me i varë rrobat, po mrena këtyve mundi me vendosë edhe më shumë. Po se sa është funksionale nuk e di edhe, që ku ta provoj muj me tregu, muj me dhënë naj opinion. Për darkë sonte jam të bo diçka me qep, do më thonë qep të jam. Kam vendos këto miell misri, nuk e di se sa masë, për shkak se kam shiku të sa ka ardhë në formën që po du unë. Pak kos, një, dy vezë edhe gjithashtu shumë qep. Pastaj këto e kam shtri kështu edhe në formë si pancake ose si palaçinka mujna me thonën, i bëj, dalin një 4-5 copa dikun, edhe i vendosi këtu dhe për mi zakonisht i prej, do më thonë mas pari i prej, dhe i qas kos ose jogurt diçka. Ora. Se. Po shko për më. Te universiteti jonë mbahet festivali pranverës, Spring Festival, i cili është sot edhe nesër, do të thonë 2 ditë brenda kësaj javës. Është mbajt edhe vjet, nuk e di nëse ju kujtohet, e kam pas vlog, po këtë vjet është edhe më mirë se vjet. Është rregulluar më mirë dhe ai veni ku po mbahet është edhe më i bukur. Ka aktivitete më shumë normal. Këtë vjet e kam përfshirë edhe paintball, diçka art therapy, keramikë dhe ngjashme. Kështu që kjo muzika që po e dëgjoni tash po vje prej atje, kurse në mbrëmje ka edhe koncert, më thonë sot edhe nesër. Tash të fol me juve, pak të përmendova, për shkak se jam të në për laç shoku shiu. Mendova që jam të fol me juve, bak që jo kam të fol me vete për shkak se nuk kam të të video. Kështu, isha thonë që sot po të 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 arrita me unë diçka shumë për festivalin, po të të pas kohë shumë të medalja. Edhe ka radhë pak të të shokat në ndryshim që kam pas sot mbuloj. Po nëse, po besoj që kam më shumë kohë, edhe më tregoj pak që të organizohet. Dje këtu te Spring Festival e kanë hap një stand, një firmë që quhet Flutur, edhe kur shkova të me i vizitu pak, ma dha një kështu si dhurat, është një mirror, një pocket mirror në fakt, një pasqyrë e xhepit. Si kjo kështu, shumë e lezetshme, ta hapi të tregoj. Kështu. Faleminderit. Gjithashtu e mora edhe një dhuratë tjetër të vogël, edhe kjo shumë e lezetshme, po kjo prej universitetit. Mos pari kam blejnë kiper, i blejtëm të sene që i bëjnë Rinës, për shkak se nesër është një ekskursion një ditor, ekskursion thash, një ditor me shkollën. Kurse tash ardhëm deri në djam me i blej disa produkte për shtëpi. Është një maske Niveas, ajo është me orez, po të kjo pjesa s'ko ka këto, të shoh të pjesa tjetër. Përveç asaj, kam me marrë edhe një prej këtij vaj pastrues për fytyrën. Përshëndetje për të dhejtën herë ndoshta, për shkak se zi sa herë jam të fillu me bo këtë pjesë video, po në një farë mënyre nuk po muj me pru përfundimin. Si qoftë, për momentin më në qërshi, kena pak punë të shko me Erinën, kurse pastaj kam me shku në fakultet, për shkak se kena një takim për një projekt pjesë e cilit jam edhe unë, dhe atje kena më njoftu edhe me pjesëmarrës të tjerë. Po, kaq për tash. Tash po mbarova me editimin e kësaj video dhe në fakt kjo video do është me qenë shumë më e gjatë se kaq, por për shkak se dol tepër, kështu që ata pe dojnë dy pjesë, kështu që këtu po e mbaroj për momentin, sot kam e postu këto, kurse pastaj nesër kam e hedhë atë pjesën në lidhje me detajet rreth atij projekti që e përmenda pak më herët, po gjithashtu kam e përfshi edhe disa pjesë prej Kurban Bajramit, kështu që po, natën e mirë për tash, jemi nesër. Kalofshi për.